të rritjet vazhdueshme të numrit të aksidenteve. Diskutojmë fatkeqësisht gjithmonë edhe. Ju kuptova, ka një gjë, kjo qeveri që në 2013 mbrapa ka qenë një komision KNCR, nëse zgaboj Fatmir, që drejtohej nga kryeministri dhe mblidhej çdo vit, që ishte dhe si të them dhe platforma 20 vjeçar e qeverisë për uljen e aksidente rrugore që ka qenë ajo e Suedis, Nisma 0, 0, Vizioni 0, ku Vizioni 0, për ta kuptuar, 92 qeveria suedeze, kryeministri bashkë me të gjithë partitë që ishin në parlament, opozitë, pozitë, bën një marrëveshje politike. Dhe bën një platformë, Denis ishte edhe kryeministri. Dhe bën marrëveshje 92-shit, marrëveshje në parlament, marrëveshje parlamentare me të gjithë që do ulim numri i aksidenteve, sepse jeta e njerëzve është prioritet për atë shtet. Po në vendin tonë, ku aksidenti shikohet si statistik, dhe ku rrugët shikohen të bëhen të bukura, seksi, po pa sigurta, nuk ka vlerë kjo. Që në 2013 kemi mbledhur vetëm një herë, 2014, dhe deri sot nuk kemi mbledhur më. Tani për këtë të shtoj komision ndër ministrial që është për siguri rrugore. Do ta filloj nga ajo që dha. Në të këmbështrim urdhoni që nga ajo që dha ky shtet. Nuk më interes...